Ndërtimi në fakt një ngjarje shumë e rëndë është zbuluar nga policia e Shkodrës, e cila më parë në fakt ka nisur si një denoncim i bërë më datën 3 maj të babait të tre fëmijëve dhe të zonës Alma Razi, e cila ka denoncuar zhdukjen e tyre që me datën 3 maj dhe pas hetimeve nga policia e Shkodrës, dyshohet dhe ka rezultuar se këto persona kanë humbur jetën pas janë hedhur nga ura e bunës në qytetin e Shkodrës, të paktën sipas dëshmive dhe le të themi komunikimit apo dhe dhënave që ka policia e Shkodrës. Tashmë prej ditësh ka nisin kërkimet në lumin Drin, pikërisht në zonën pas krave të mi, ku ndodhen edhe forcat polumbare dhe forcat e Reneas, të cilët po bëjnë komplet krejen e kësaj zone për të bërë mundur dhe gjetjen e trupave të tyre, ndërsa deri më tani është bërë mundur gjetja vetëm e vajzës 9-vjeçare, e cila është gjetur në mbrëmjen e djeshme rrethorës 22 pa shenja jete. Pra, të paktën nga hetimet e policisë, deri më tani dyshohet si pasojë e dhunës sistematike të shkaktuar nga 31-vjeçari Ergys Arazi, babai dhe bashorti i personave të zhdukur, ato kanë ndërmarrë dhe hapin fatal të mbytjes së vetes. Paktën këta policia e Shkodrës, si pasojë e provave që kanë bërë, ka bërë të mundur dhe arrestimin dhe dërgimin në burg, në qeli të 31-vjeçarit Ergys Arazi, i cili tashmë dyshohet se si pasojë e dhunës ka shkaktuar vetvrasjen e 4 personave. Një gjarë e rëndë fakt kjo themi, e cila ka tronditur qytetin e Shkodrës, ndërsa duhet të thënë që policia po vjen hetimet për të bërë të mundur dokumentimin e plot të kësaj ngjarjeje. Duhet të thënë që në pyetje është marrë motra e Alma Arazit, e cila ka qenë ajo që ka dhënë edhe indicet e para duke denoncuar dhunën sistematike, fizike, por dhe psikologjike të ushtruar nga bashorti ndaj Alma Arazit, e cila dyshohet që të ketë qenë edhe fatale për t'i dërguar ata drejt fatalitetit të mbytjes së tyre. Në fakt, duhet të thënë që deri në momentet e fundit ajo nuk ka shfaqur asnjë lloj reagimi në momentet që ka qenë duke pirë kafe bashkë me fëmijët e saj dhe me një të afërm tjetër, ndërsa më pas largimit nga ajo kafe dyshohet që ajo t'i ketë dhënë fund jetës duke u hedhur nga ura e bunës. Këto janë dhënat që kemi deri në këto momente thimi, ndërsa duhet thënë që policia po vjen kërkimet në gjithë derdhen e Drinit përgjatë rrugës që ai përshkon për të derdhur në Velipoj në derdhen e bunës, ndërsa le të themi deri në këto momente pavarësisht kërkimeve ka rezultuar që është gjetur vetëm trupi. Teodor, kam një pyetje nga 9-vjeçare. Nga ajo çfarë mund të kesh mësuar, çfarë kanë thënë, çfarë thon burimet e tua lidhur me bashortin që arrestuar, por edhe me viktimën, pra çfarë ke mund të mësosh lidhur me këta dy persona? Të paktën se e takon referimit në polici nuk ka asnjë denoncim të mëparshëm apo le të themi precedent penal se e takon 31-vjeçarit Ergys Arazi, ndërsa ky i fundit për herë të parë që është bërë publik ka pak vite më parë ka reaguar në një rast kur vllai i tij është denoncuar dhe është akuzuar nga prokuroria e Shkodrës si bashkëpunëtor për vrasjen e një personi dhe më pas ai çështja ndaj tij ka pushuar dhe është arrestuar vetëm për kultivim të lëndëve narkotike. Por sa i takon shtetasit Ergys Arazi nuk ka precedent të mëparshëm penal, ndonse tashmë paktën sipas komunikimit që kemi pasur dhe me familjarët, ka pasur dhunë të vazhdueshme psikologjike, por ka pasur raste edhe të dhunës fizike. Paktën këtë e ka konfirmuar e motra në deklaratën që ka dhënë në policinë e Shkodrës, ku dyshohet që 31-vjeçari ka dhunuar vazhdimisht psikologjikisht dhe me dhunë fizike të gjithë familjen e tij, bashorten, por edhe tre fëmijë, duke i shkaktuar dhe atyre të dikuar tek ata për ndërmarr hapin fatal të humbjes së jetës. Në fakt është një ngjarje shumë e rëndë të themi, e cila ka tronditur gjithë opinionin publik, jo vetëm në Shkodër, por në gjithë vendin, ndoshta ngjarja më e rëndë e ndodhur vitet e fundit në komplet qarkun e Shkodrës, ndërsa duhet të thënë që prokuroria po vjen hetime duke marrë në pyetje edhe familjarë të tjerë, por edhe duke ndjekur itinerarin e fundit që kanë ndjekur ndoshta tashmë Alma Arazi me tre fëmijët e saj, për të bërë të mundur edhe tashmë për gjetjen e trupeve të tyre pasi sa më shumë kohë kalon
shpresa që ato të jenë gjallë. Teodor, kam një pyetje, sepse ti je një mirë vendin. Nga vendi ku zgjedhur trupi i Pajetit nëntëvjeçares, sa shtrir territori kërkimit nga ana polumbarëve të policisë rajoneas. Pra, nga i vend dhe sa kilometra, sa metra më tepër po kryhet zona e kërkimit. Sa është zgjeruar, këtë duhet pyetje. Në fakt timi unë tashmë jam vendosur në zonën e Derraxhatit, e cila përkon që nga ura e re e Bunës, zona e Zusit, dhe më pas vazhdon deri në gjithë sipërfaqen ku vazhdon derdhja e Drinit në Bunë. Pra, në cilën vend është gjetur pak a shumë, Teodor, ndjes? Në cilën vend është gjetur pak a shumë trupi i nëntëvjeçares? Në kufirin mes Bunës dhe Drinit. Okej. Okay. Në këto ujëra, ku është gjetur dhe rastësisht nga peshkatarët dhe trupi i viktimës nëntëvjeçare të miturës, ndërsa po vijojnë kërkimet në një rreze mjaft gjerë, në fakt për gjithë rrjedhës së Drinit, për derdhjen e saj më pas me Bunën në det, ku duhet të themi që është një sipërfaqe ose një vijë shumë e madhe, një zonë shumë e madhe kërkimi dhe duhet të thënë që është një sipërfaqe paksa edhe e vështirë për të kërkuar për shkak të rrymës së fortë që ka në vendet të caktuara, prandaj është nevojitur dhe forcat shumta të policisë dhe ato rreneja polumbarët për të kërkuar, për të krehur të gjithë zonën, për të bërë të mundur dhe gjetjen e trupave të tjerë. Një aksion i cili ka nisur që ditën e djeshme, kur është dhe identifikuar trupi parë rastësisht nga peshkatarët, ndërsa po vijon gjatë gjithë ditës së sot me intensitet me trupa dhe forcat të shumta të policisë për të bërë të mundur dhe gjetjen e trupave të tjerë të kësaj gjëje makabër. Okej, Teodor, e di që është ende herët, por duhet thjesht pyetje nëse ka detaje lidhur nga deklarimet që mund të ka dhënë Ergys Arazi, çfarë ka deklaruar, nëse ka ndonjë detaj apo thjesht nuk ka shprehur asgjë. E di është ende herët, Teodor, po. Nuk kemi asnjë detaj sa i takon. Është herët pasi ditën e sotme është bërë edhe ndalimi i këtij shtetasi, ndërsa siç e thash pak më parë, familja është dukur që prej datës 2 maj, ndërsa me datën 3 maj është bërë edhe denoncimi në polici nga bashkëshorti, i cili kishte vënë re dhe ishte alarmuar nga moskthimi në shtëpi i gruas me 3 fëmijët e saj. Le të themi janë dhënat e para thimi që kemi, pritet që këtu okay. Fundit merret në pyetje dhe pasi të shpallim edhe të zbardhim dhe dëshminë e tij, do të kemi mundësi për të hedhur më shumë dritë sa i takon kësaj ngjarje. Deri tani të paktën këto janë dëshmitë paraprake të cilat janë dhënë nga motra e viktimës, ndërsa të gjitha këto mbeten në kuadrin e dyshimeve derisa të kemi dhe një vendim të plotë dhe zbardhje të plotë të gjithë dinamikës së kësaj ngjarje dhe nëse duhet provuar nëse kjo ngjarje është shkaktuar nga dhuna psikologjike dhe nga dhuna le të themi fizike, shkaktuar nga bashkëshorti ndaj 3 fëmijëve dhe bashkëshortes së tij.